Uj me limon në mëngjes është një mënyrë shumë e mirë për ta nisur ditën plot me ushqyes dhe vitamina. Por uj me limon nuk ka përse të pihet vetëm në mëngjes, sipas ekspertëve të ushqyerjes së shëndetshme. Uji është i dobishëm për çdo qelizë të trupit dhe ka efekt pastrues për organizmin. Nëse e pasuroni me lëng limoni, uji do të ketë më shumë alkalin, që do të thotë se sistemi tretës do të përfitojë më shumë prej tij. Limoni nxit çlirimin e bikarbonatit të sodiumit në zorrën e vogël, duke nxitur tretjen. Uji me limon mban të hidratuar dhe përmirëson funksionet e muskujve dhe tretjen. Athësia e limonit nxit dhe prodhimin e lëngjeve tretëse dhe qarkullimin e tyre.